Ministri i brendë shëmit Koçavko vë dhe dërheqin nga posti dhe me propozim të krye ministrit Emil Dimitriev dhe të këthajet në funksionin e vjetër, respektivisht drejtori i Byros për Siguri Publike. Në vendin e ti vjen Oliver Andonov, profesor universitar dhe mboshtet shëmit zë shëmi politikave të qeverisa aktuale. Me gjitha të, Andonov, ministrë do të jetë vetëm një ditë pasi nesër duhet të zgjede qeveria teknike dhe si pas marveshës, koltu kujti do të takoj kuadri të lësë dhe mësë. Pas i deputetet të azjedhin Andonovin, a do të jetë ministri ri, e më pas do të jetë zëvendës ministrë plotësues për pun të brëndshme në qeverim për organizimin e zjedhive që duhet të votohet nesër në kuvend. Ministri i ri i policisë për nesër thuaj se është e sigur se do tjetë sekretari i përgjithshëm i lësë dëmës, Oliver Spasovski. A sot kishtë e paratitje para mediumeve lidhër me hullumtimin e mendimit publik që ka të reguar se qytetarët kanë besim në policinë, por se konsiderojnë se është shumë e partizuar dhe e korruptuar. Pa tjetër të punojmë në mënyrë serioze që të ullet nivelli partizimit dhe që është më e rëndësishme, të ullet nivelli korupcionit pasi korupcioni është problemi më i mathë për perspektivën e këti shteti. Me vendimin e qeverisë është ndërruar dhe shefi i polici sekrete, është kërkuar Lupçan Donovski, cili në këto post e erdi pas dorheqës së Sashu Mjalkov, ndërsa pasardhë si i ti në DSK do tjetë Vladimir Atanasovski, drejtori deri tani shumë i drejtoris për kundër zbulim financiar, cilë është arsueja për të ndryshime dhe shkarkime nga qeveria nuk ka sharim, por për kundrazi, ka mirë për angazhimin e funksionarëve të shkarkuar.